Edhe pse opozita ka bojkotuar zgjedhjet e 30 qershorit, Partia Socialiste ka marrë më shumë fonde krahasuar me fushatat e mëparshme. Open Data Albania ka publikuar të dhënat e transaksioneve ku rezulton se Selisë Roz i janë alokuar 20.8 milion lek. Kjo shumë është rreth 13 milion lek më shumë se fondi i vitit 2017, kur ky subjekt zgjedhor përfitoi vetëm 28 milion lek, edhe pse përballë kishte PD-n dhe LSI-n. Kjo shpjegohet me faktin e mos pjesëmarrjes së partive të opozitës në zgjedhje, çka detyron Komisionin Qendror të Zgjedhjeve që t'ia kaloj buxhetin të vetmit subjekt që është pjesë e garës. Shuma totale vënë në dispozicion për këtë fushatë është 65 milion lek. Përfituese e fondeve ka qenë edhe Bindja Demokratike për shkak se garon në 26 bashki të vendit. Në zgjedhjet e 30 qershorit janë regjistruar 54 parti politike, por vetëm 2 prej tyre kanë paraqitur kandidat për zgjedhjet vendore, PS dhe Bindja. 22 të tjera janë në koalicion me Selin Roz, ndërsa forcat e tjera politike kanë paraqitur vetëm kandidat për këshillat bashkiak. Pas miratimit të fletëve të votimit ka rezultuar se në 33 zona do të ketë vetëm një kandidat, ai i Partisë Socialiste, dhe vetëm në 7 ka më shumë se 2 garues, pasi janë përfshirë dhe kandidat të pavarur. Në zgjedhjet e 30 qershorit 2019, për herë të parë dhe kandidatët për kryetar bashkie do të duhet të raportojnë financat e fushatës nëpërmjet partive politike që ata përfaqësojnë.